Qua që së shpejti do të njësë transmitimin televizionin Adheu? Me shala, Adheu apo jeta është qef? Jeta është qef, së non të hap një televizion që emri përgjedhur është televizionin Adheu. Po? Këtë gjuar për këta? Kam një gjuar ndjek shumë, për kra shumë të jeta është qef. Facebook, se televizionet i që s'ka, dhe më pëlqen, inshallah do dalë një televizion që të qaj hallet e këti populli edhe të thotë të vërtetën. Pikërisht. Se jemi me shumë pak televizore, janë të bleme komplet nga qeveria. Që kjo të mos politizoj dhe tjetë larkë propagandës politike, kërkon financimin nga anë e popullit. Ti personalisht, sa i ka që mjetë kontribosh pra dhe unë, qafte dhe 100 lek, 200 lek. Po. Populli ka shku me dërëgje, ka pëstonë ato të partë që nuk ka buk nga shu kryp nga reshtë. A ke prasyshë? Po me gjithë atë e unë do të ahulli 200 lekë, se 200 lekë gjuhet dhe me lekë. Ju përshëndes, inshallah do folni dhe mos u shitni. Let vire dhe ky nesër në pushtet, dum që të mbroni gjithmonë të drejtat e këtij populli. Kushdo që të jetë në pushtet. Populli do të jetë gjithmonë në kundërshtim, kërkoj të drejtat e veta.